A ke edhe shumë me bo, Florian? Edhe 3 vjet. Hajde, ishallah, ba Zoti marë. A ke me marrë të exposure që është e leshit? Po jam me letra unë këtu për ta, kam edin kanë me më qitë këtu për ta, kam hallin edin se ndoshta më thënë mi Ah, bo. në qa veni je? Në afër Lyoni. Mos je ku është ai jef ku mori Franci, aty afër, a? Ja, jam prap më, jam pak pa më kënej. Po mirë është aty, a? Si burga? Po, me të dhënë këtë për zotin, i kena kushtet edin, i kena kushtet e mirë, se ti e kena edhe S'ke turpi po mirë, po s'ke, po s'kam marrë punë me të edhe me kon djali keq vëlla, se do merrem me dënum të plak. Se kam vetë bo, bo burg vetëm. Po rri tu thjerë në punë të mia, në hallet mia, nuk merrem me kurkan veç ku ja çoj live-in për shif, për respekt, kush më respekton Zoti i rujt. Ka më bon, jena Por malësorë. vëlla, mos e vetë meni me Floresës, po jonë ashtu budalliqër. Po ç'a thua tani mirë? Që sy si ke dalë shnosh e mirë i rafirë. Do më goja Flores. Sa bone, a ke shumë mrena? Me ta thënë drejtën për kryt rëp dhe kam prit shif kur po del se të natën rrishim të të pa ty live. Mos me të rrajt hiq. Po më thot, po normal më burr, ja se është. Po s'ke ç'a me rrajt sa gjithë Shqipëria, por nuk kam qenë, nuk është puna se ka qenë i pa. Ta thëm drejtën. Të shi të përri më fjerë të motra, po shohim se në është ajdin, i kam bo 4 vjet, se kam marrë dënim 7 vjet, adin. Edhe kam marrë adin, i janë bo 4 vjet. E tash po presim në është do të tash shpejt, në është apo se di për zotin. Hajde mos e mërzit o Flori. Mos e mërzit se tash bën ndonjë sen. Mu ma nxin jetën ato legendat në Francë më burr, ti ku kam qenë unë? A sa vite ke në Francë? Sa vite ke në Francë? 9 vjet. Ti e di Val d'Oren, a CD de Grande Europe. Po. Ba, e, me qa, mi fjalë, këto të që janë me dënimet më të mëdha, jam në Europë, burgu më i madh. Po di. Në burg. Ore shok, po sikur ka sikur kërciste kërciste thika o plak, s'kishe llave grush, është sa ke burgu ku jetin, edhe në Ren, atje në Renës, edhe atje në Rouen, si e ka ajo, kërcet grushti, kurse atje kërciste thika. E bona 2 vjet atje në shok, 2 vjet bona. Gjujt me thika, po ka nollë edhe këtu po është me gjujt me thika. Ah. Po ka nollë edhe këtu me mos me. Jo, po janë burgjet, janë burgjet që ndodh në herë rrallë për mall. Po praj rrallë për mall, a din veç se po me grushta sa katojnë për ditë. Ha bja ne i lojo çuna se ky është në burg, a kupton? Mos më shihni mua ku kam qenë në burg se rrusha karin për gifte. Nasha ky kuj ditë, nasha edhe i duan. Trujti malli zë dëfire. Po për qa ke, për qa ashtu? Për çështjet kur jam kanë adin nga i ri, jam kanë i vogël për vras, ka panolli vrasja adin në grup. Ah, e kanë fut gjithë, a? Ha, po. Hajde mos e mërzit e burr, hajde, s'o të bosh o vlla. Jo, që më. Ship, a tash ti shive burr, a kupton me bënë gjë. Me marr pak nga ato, kupton uljet e dënimit. Po praj të këshyra me mujt me marrë atë ulje se ka jetë me një shok tjetër, a? Ha? E jemi në një shok tjetër. Po, jam i Dibran. Po. Hajde inshallah Allah i lirot, a ka edhe shumë? Zoti trujt, ala sa dënim këtu prita. A, pa ju qenin, se de jeni ju, jeni dënum. Ja, se unë e mora dënimin një herë, po mbanën prap thirrje, a din kështu për me kështu dënimin di me kaz, di qa dojnë me bo. Si i mora i herë 7 vjet. Po, a? Tash po presim, tash do me thonë, i mora 7 vjet, po kam ra prap si me ken i pa dënum. Se kanë ba thirrje prokurori, jo. Tash po shohim. Po lena atje në Francë, nuk lena për të shi motrat në pjesë për dhata. Ne, jo. A ka sherro Flori aty ka? Për zotin po virë me të rajtë këtë se ka për zotin ba, edin se janë këta arab të mutit, burra din arab e qanë këta edin. Dhomat njësoj janë, një projekt që ngën, si po thujshën përgjithësi. Po, janë dhomat vogla, të din kështu dhomat krejt vogla. Veç se këtu adin këtu të pusin 2 vetë, 3 vetë një dhomë, edhe pse janë të vogla vujnë 2 shikën tokë. Po. Po, për zotin. A ka shumë shqiptar aty? Jena këtu te kjo godina ku jam unë, jena 4 vetë. Në godina tjetër... Hajde mos e mërzit o plak, se edhe unë 4 vjet mora burg edhe i bona 4 ditë në ditën, se më kam edhe telefona. Kanë kap shumë telefona? Qa thua, po më kanë kap i herë, mi kanë kap 4 më sëri, kështu, një tani, një mas i javë, një mas 2 javësh. Ja, po që më kanë kap ala si se në firë, vik me të. Se ta falin, telefonin e parë ta falin. Po, më kapen, më patën kapa ne ka ona tjetër se isha me dyrë të hap na unë. Më patën kapa edin kështu se ma përpara edin e pi isha pak edin kështu ashash edin. Po. Te tash e kam lanë, u bane një 2 muaj, 2 muaj e gjysë se kam lanë krejt, kam hjek dorë prej saj. Edhe mi zunën e din, mi zunën dasha është e dëgjon e din në dhomë, më çunën këto të dyrt e mbylluna. Edhe më më thanën e din, më thanën në këtë normalisht 20 ditë, po 20 ditë e din po të zume prap na i gjanë dhomë e din. Po ta falim këtë herë, po gjanë më të vogël, çojmë 20 ditë direkt në biru. Ju rujti molli zot krejtve respekt. Edhe kështu si nuk e din ma falin, do me thonë e din herën e parë, tash bo me bo na i gjanë, çojmë direkt 20 ditë më. Për ka je, për Shkodra? Po, prej Malësisë Madhe. Qofsh me jetë. Kam bon burg në Reqën pak. Në Req? Po. E të burgu si apo, ha? Po. Ha. A ke bo shumë? Ja, me një 8-9 muj kam bo ti unë. Ha. S'kam bo shumë, ja. Që që ke dalë, fjë, me rëpë shpio, më din, Më për pallën zot më të të ma bë qefi rë balla din po na din s'kam mujt me da palla din. E na vujtë por plak kam bë 12 vjet e gjys gati. 12 vjet e gjys? Po, rob ja 12 vjet e gjys gati. Një herë 4 vjet, një herë 4 vjet e 10 muaj. Tani gati 5 vjet, një herë një vit i muj, herë vit i muj, herë 3 muaj ka rin pjell. Shyqyr si ke dalë afir inshallah do zoti si shëmo këtë dy zot. Po s'duken shumë më ustër 8-9 muaj mu, po di vjen një moment se lodhet njeriu. Ro, po 12 vjet, 12 vjet, tash na muna me thonë, a din me me bë di me kësi 12 vjet se na 12 vjet janë sa dush afir pa shoh. A ma Florin në motër. Mu nga arë pa prit më shumë, se unë, e, o me si të prit mu liru për i Francë, shoku, vi unë në Rina, sa të thotë si e në kërkim, o, është të pjedh motër, o, miku, e po për të qirë, këni. Po pra si prik që me të drejtën, a din atë si mata atë adresën tonë, a din kur i kënë ti mrena, si thoshë ka me dalë. E mi prikshim na kur po del, kur po del, kur po del, jo ka me dal i tesh, jo ka me dal i tesh firja. Tha që, kur ka me dal ky o shoku. Mirë. Po, po, në ardin... A ishin kushtet në i fjetë mira në Shqipëri o fire? Ma qa kush e leshi, po pa të lek. Në Ardin Burg është o ti, o E pikë C, e di që është në Ardin Burg. Ishalla del. Nuk janë këtu në si këtë ne në Francë, a? S'po budalliqe thot njoni, o kum qa kokë kam unë qirë. Po qa thu me burë Francën në plak, po më kishin thonë mua, a do bësh se kisha një vit e gjysë mungesë unë. Më kishin thonë mua, do vish të bësh një vit e gjysë në Shqipëri, burg, apo kështu një vit burg në Shqipëri, apo do bësh një vit e gjysë në Francë. Do kisha thonë bëj vit e gjysë në Francë. Po qifsha motën, po pse fikësh më qifsha rëp? E kështu gjanet gjatë ushqimit ai bleshi jashtë apo kështu prej mbrapa apo jo? Shtëpi me Flori, s'do gjë me shtëpi me burr. Po s'pa të vaj taj, mbaj të bëjmë një lojë se ti je shoku. Të zoti aty. Të rriti malli zë. Kam pas fut edhe atë shkodranin tjetër, edhe më atë kam pas fut në live. E, po, shkodrani i 1997. E kam aty krejt afër e kam i tu kam. Po pse s'bën ai stërvitje o Flori? Për zotën kam ba pak stërvitje a din kështu po i të ko ka ra mentaliteti krejt o firë, mos me të rraj. Në Kosovë thot njoni je në kërkim thot mos gabo marr pse rrotkar jam unë marr. Tallkari di. Unë deri në Kukës tash me 2 me thash po më çeshës në kërkim, mos del në sistem aty. Po jo më shoku, s'du në Kosovë, ja se kam në kërkim, jo se s'ka çka më bë, më rrit lesht. Po këtu s'kena din, s'kena sallë sportit, as asi se në firë vetëm qa vujmë karrigen, se ti e din, e din karrigen e në mur, e din. Pa. Se këtu s'kena, s'kena, e din, nuk kena kështu sallë sportit, veç anej të dyrë të hapna. A keni hekër tek? Ja, po hekër tek në prëm, po në ajrosje. O, trujti malli zot faleminderit. Ço të bë? Po, po, e ke bom. Ha? Hekën tek e ke bom. Po, po, hekër tek një mon shumë me rrajnë. Po ka si hekër tek o vlla. Oj ti, oj ti Jona, Joana, çka kishe ti moj? Po se striga bydhra atë moj. Sa qef paske mu duket mor dreqi. Kjo Elda sa e mirë që nga. E, me rëp shtëpi ju femra që jeni. Sa i shkreti në burg është, atje është problemi çik në Francë. Edhe me qenë në Francë duhet shumë letra me kërku me ardh. Ju që jeni në Shqipëni kënej tak tak me makina me gjona rëp shtëpie. Po pa pështim sërdilën, kështu e, lage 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 lage. Se kena vujt. Kena vujt në në motër. Shiko kena i tash sa ka dal prej burgu, shkojnë e respektoni. O rëp të e motët, mi shiu nënë e motër, të të lusin zotin mrapa me thënë, me haqë më qie prep. I kap telebingo rëp të e motër, ato unë jam i pasur, shok, unë jam shia motër, rakullore. Shi rëp në pjellë, jap me vërmak, le të jetë. Pjell shia robt ajo shoku tak ti ti mësu edhe me karët më dhej, i bëj i bëj shefin unë. Jam pjell nënë bre këtë punë. Unë gjithmonë kur më përbuj se bosha ka 3 orë stërvitje këtë më thoshin si ka mundsi keq ka shumë rezistencë. Jam njëri që kupton se kam rezistencë o shoku, haj nat me veten. Pra ne edhe ky mohabet, apo jo daj, e di veti daj. Daj, arab. E kam dajin ma pjellor se veten. Po ça thot ai shoku ai Dibra, pse s'del ai, apo s'del? I tu kena i tu. Bone por, Po Dibra vlla, si kalove? Se thash më s'ke qef me dalë Flori. Ja, mos e vrit men. Ça bone ti, a je mirë? Vjerë mor gjumë sot. A se pas e pas me mu. Ka hiq më për zotin, ha Flori, ja kishe edhe shumë ditë se se mora vesh, pse jam se pak si për gjumë që thash. S'jam dënu, jam para burgim. Para burgim, po pas jeni këtu i kështu nga fillimi, ha? Po, Ashtu, po, se ashtu ky nga fillimi mi fjalë. I bie si jeni para burgim. Po, ka Ça vjen i ça vjen i Dibrës si ja Flori? Prej uh, Gjërice, vlla, afër Bulqizës. E kam gjuha, e kam gjuha, kisha një prej Gjërice aty unë. Se si kishte emrin prej Gjërice. Një për se ka pas ai, e Prit ma burë se harrova emrin atij të burë. Blerimin, Osmanin. Po, e njoh, e kam aty E kam pas në burg o plak, e kam pas më dhomë nënë e motër, u liru, për i dhomë seme. E kam aty në lagje. Ka qenë për hashash o plak për trafik. Ajo është i madh, po është. A? E njoh. Po ma s'njeh mu se është moshë e madhe, thon po e njoh, e kam pas aty në lagje. Edhe i thu për shembull. Unë për të pas nevojë kam, se do shikoj kaj nga burgu kam dalë, po. Vjes çua, po nuk e Nuk ke dalë firë, do shti du nuk ke si ke dalë po zëjmë shembull me 50.000 euro jashtë. Ti zero ke dalë. O nënë e motër o plak rob shtëpi për të pas nevojë kena se kur jo zero po kalu zeron. Se unë s'kam majt lek këtu kush. E kam bezdi o shoku nënë e motër. E ke derën hap ose Atiliano. Jo, Ose rruj jo. karin ose Atiliano ose nuk jam unë si këto si këto. Pill rap shat. Ja u qi më, thot e gratë, kavim që të kavim, thot dy perë, dy perë, të berë qavës. Qa pill motër është janë? E ulla story një patriotit tim, burra, kupton nga puka, më rëpë shpjesë se një pëshafarën, si që po kjanë. Jo, tha, hajde merr gjona, kështu t'jap leku t'gjun. Pa e gara shoko, thash, do flliqe mund, thash, ti patrioti im do vijon të pyet marr lek. Po i kështë s'marr lekun, por nuk marr me reklama me lekun, o shoku. S'marr lekun. Kam qi motrën pjellë burrë. Na fukarejna, me thonë drejtën, po. Ta edhe ato s'do na bëjnë pasur aq lekë burrë. Po ça thot në gjoni e ba? A keni pas më me ti? Po, më ka dash zoti, mirë balla, din, mirë balla. Punoni, a jeni punë, a jeni punë. I kena kam shkrujt letra për zotin për me punu, a din kena shkrujt letra për me punu, po thojnë ka shumë pritje, a din ka shumë, duhet me prit shumë. Po më po, jo se keni gjotë mirë se punoni aty o vlla. Po, këtu, po, po, këtu normalisht ke drejt, po a din ka shumë njerëz, a din si kanë bo letrat, edhe nuk ka vetëm për 1100 vetë si jena këtu, janë vetëm e, 400 vende pune, ta 500, 4, po, 400 a 500 vende pune, llogaritet ashtu. Kur të vjen Po. rralla aty? Po, Po për e zotin. ki marrë lista tonë në burg, pret radhën. Po, Unë dy herë kam desh me fut vetë sheva se kisha problematik, më thoshin hajde, jo. Ur habish jo të e budall thoshe tua fu thotë. Bjaj, travaje, se bja thotë marr lek. E u, ja pa nervozitet thashë unë, sport mua, tu li zhurë, ja pa luton dhe e s'kam kohë karin pjell. Kisha me një telefon, ja karin. Pa plus bëj edhe stërvitje unë ka 2 orë në ditë në fakt. E, bosh e shumë në burg, no? Po, ana, po, po presa gjonë unë, po s'të filloj prap stërvitjen unë. Po stërvitjen e, e kam si shpirt. A se se e kam si punën, si punën e pillit, lehet pilli nuk lehet. Po jo, po sa si na balon stërvitjes, unë e kam shpallë, unë shpallët i kam formume. Po ka edhe Po, muskujt e ka dhe i kam, po thjesht janë të flet kanë ra, janë zbutë, janë të flet gjumë. Karikohen. Du du të mu ushtru pak, me bo pak sport dhe herë mirë. Jo, më vlla, gjyna po dhuar se çeni çua tryje burr. Futja punën e stërvitjes të e kërteka burr, ka çik, ka i orë gjysore. Sa ta ashtu, a Për kupton zotin, ma. ta, ta po merrna, ta po merrna se edhe ishta së rejtë. Jena katër vetë këtu te godina këtu. Ah, je bo thot njoni thot je bo boss, o plak, un boss kos si do ta quash ti, un po i njëjti jam, un gjithmonë juve ju kam ditë për faleminderit, ju kam respektu, ju kam lexu komentet. Asnjëherë s'ju kam hedhë poshtë, ju kam thonë vetëm ju mi fjalë, mos me pas qenë ju, s'do isha kërkushi. Ju më keni ashtu a kupton mi fjalë që më keni sponsorizu, e sot për tu. Po po, ti ju ke dhënë gallata sa dush o firë, mos me Lena rrë. që që kam bo, s'ka pill, motrë mi bo këtu shoku. Po, bra, Që kam bo në plaku i kam qi motrën, kam thonë ka i mjetë ca herë më ditë. A kupton për me bo dënime këtu. Ja rrë shumë me, me ditë i kam bo. Me, më kem nejt një muj, a kupton vetëm të bo dënime femnat për shembull, kur këto anglezët. E di, por i bëj mend të në dhe unë të një këshim të kohën me rëpë shpi me të rajtë këtë shumë. Ka një Tiranë. kënë Shqipënia e që në shoku. I ke të në kohën ka 20 disa mi veta lajtë. Po shok, kur i fus prapër, po jam për gjumsh, tu që e për që qirë të jashtëre. Jo, është u lodh kë kotër plakën në modë, tu nej. Atje në burg pak të bëjë stërvitje rrihem TikTok, se kisha këtë lodhje, këtë lloj kputje. Po qa thu më burr, do të më aktivizu o bish, se po s'u aktivizove. Qa që gërë, Di, Dionisa, që nga Marko, kjo më duket vari karin. Ja, modhe në pjellë. Ani bra Flori, ej, bani follower çuna këtij djalë, bani se zani se kur, a Jo, kupton? jo, Faleminderit për respektin, ha. Bani, bani zani sikur sikur dy bini vet nesër bu. Se nuk i dihet jetës. Haj trujt zoti valla. Respekti, shyqyr si ke dalë shnosh e mirë. Shumë faleminderit. A se vim prapë Flori, mos e vrit mendjen. Ja, më ka dal ka dalë e bazoti mirë. Respekte, ti është mirë. Gjithashtu, kalosh sa më mirë, respekt. Na kemi të qeshët Maltini. E takova me më rëp shtëpi atje. Here pas ke ardhe? Pse s'qova berbet punë i gjoa?